Kryeministri i vendit Edi Rama theksoi vendosmërinë e qeverisë së tij për të vijuar e konsoliduar më tej misionin, partneritetin dhe aleancën e pandashme me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjatë takimit me zëvendësimin sekretarin amerikan të shtetit Hoyt Brian E., Kryeministri Rama theksoi se Shqipëria do të qëndrojë krah SBA-s në çdo front, brenda dhe jashtë. Zëvendësimin sekretari amerikan i shtetit është takuar dhe me ministren e mbrojtjes Mimi Godelli. Ai garantoi ministren Godelli për mbështetjen e padiskutueshme të SBA-s ndaj Shqipërisë. Godelli ka kërkuar mbështetjen e SBA-s për integrimin e vendit në BE dhe ka shprehur vendosmërinë e qeverisë për të luftuar korrupsionin. Nga ana tjetër, kryetari i opozitës Lulzim Basha gjatë takimit të tij me zëvendësimin sekretarin amerikan të shtetit nëndizoi angazhimin e plotë të Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare për të mbështetur pa kushte të gjitha hapat e nevojshme për hapjen së mëparë të negociatave për anëtarësimin në BE. Zëvendësimin sekretari amerikan i shtetit vlersoi arritjet e qeverisë në leadershipin e Partisë Demokratike gjatë 8 viteve të fundit të qeverisës së saj.